Kolegji posaçëm i apelimit vendosi që të shkarkojë nga detyra Besnik Canin, antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Vendosi. Ndryshimin e vendimit 84, datë 27/11/2018 Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zoti Besnik Cani, prokuror në momentin e fillimit të procesit të rivlerësimit. Antari i Këshillit Lartë të Prokurorisë në momentin e shpalljes së këtij vendimi. Prokurori Cani dhe avokati i tij Eduard Halimi nuk ishin të pranishëm në seancën kur u shpall vendimi. Kolegji posaçëm i apelimit vendosi që ta shkarkonte nga detyra Canin për arsye se nuk justifikoi me burime të ligjshme pasurinë e tij. Cani ka zhvilluar një betejë të gjatë në kolegj. Ka depozituar disa kërkesa, por komisioneri publik nuk u tërhoq nga shkarkimi. Prokurori Besnik Cani kishte kërkuar pezullimin e procesit ndaj tij në kolegjin e posaçëm të apelimit deri në përfundim të mandatit si antar i KLP-s, ndërsa më pas ka depozituar një padi në gjykatën kushtetuese kur kërkon verifikimin e kushtetueshmërisë së zgjedhjes si antar të kolegjit të posaçëm të apelimit të dy gjyqtarëve të çështjes Artan Hajdari dhe Luan Daci. Kërkesa e tij nuk u pranua nga KPA-ja. Besnik Cani u konfirmua në detyrë më 27/9/2018 nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Por ky vendim u ankimua me sugjerim të operacionit ndërkombëtar të monitorimit nga Komisioneri Publik. Pas këtij vendimi, Këshilli i Lartë i Prokurorisë mbetet me 10 anëtar. Qeveria e prokurorëve duhet që të shpallë vakancën dhe të njoftojë zyrtarisht prokurorin e përgjithshëm. Më pas, kryeprokurori Olcian Çela do të hap garën për prokurorët që duan të jenë anëtar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe që do të jetë asambleja e prokurorëve ajo që do të zgjedhë se kush do të jetë anëtari më i ri i KLP-s. Me shkarkimin e Besnik Canit bëhen 3 anëtarë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë të shkarkuar nga KPA. E para ishte Antoneta Sevdari që më pas u zëvendësua nga Vat Staka, i dyti ishte Gentian Osmani që u zëvendësua nga Esmeralda Cami.